Në një hadith, profeti alayhisalatu wassalam u pyet se cili nga gjërosit ka shpërblimin më të madh dhe tha, ata të cilët i bëjnë më shumë dhikër Allahu të lartësuar. Sipas disa dietarëve, ky hadith është i sakt. Dhe në këtë hadith, profeti alayhisalatu wassalam na tregon neve se cilët janë gjërosit me shpërblimet më të mëdha nga Zoti Bujar. Dhe na tregon se janë ata të cilët i bëjnë më shumë dhikër për kujtim Allahu të lartësuar. Nisur nga ky hadith, disa dietarë ndërtoi Ibn Qayyim Allahu mëshiroft, kanë nxjerrë një rregull shumë të dobishëm, ku thuhet se çdo adhurim i cili përmban shumë dhikër Allahut, ai është nga adhurimet më të mira. Dhe ne jemi në agjërimin e muajit Ramazanit, dhe të gjithë garojmë në kryerjen e sa më shumë veprave të mira. Dhe të gjithë dëshirojnë shpërblime të mëdha nga agjërimi ynë, me qëllim që agjërimi jonë të mos jetë thjesht uri dhe etje, me qëllim që ne të marrim sa më shumë përfitime dhe shpërblime dhe të jemi nga ata të cilët do të jenë të kënaqur nga agjërimi i tyre kur të takojnë Zotin e tyre në ditën e Kiametit. Në këtë hadith, profeti alayhisalatu wassalam na tregon dhe thotë se janë ata të cilët do t'i bëjnë më shumë dhikër Allahut të lartësuar. Dhe me dhikrin për kujtimin e Allahut ke dobi të mëdha. Të qetësohet zemra jote, fiton lumturin tënde. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innu al-qulub. Allahu i lartësuar thot, ata të cilët besuan, zemrat e tyre qetësohen me përkujtimin e Allahut. Vërtet me përkujtimin e Allahut zemrat e qetësohen. Dhe nga dobitë më dha të dhikrit, jo vetëm gjatë agjërimit, por edhe jashtë, është edhe përkujtimi që të bën Allahu ty. Fadhkuruni adhkurkum. Më kujtoni mua dhe unë do t'ju kujtoj juve. Dhe në hadithin e njohur kutsi Allahu i lartësuar thot, nëse më kujton në veten e ti, unë e kujtoj robin tim në veten time. Dhe nëse ai më kujton mua në një shoqëri, unë e kujtoj atë në një shoqëri më të mirë se ajo në të cilën ai më përmendi mua.